Shikues të dashur, ju përshëndes të gjithë adhurues të emisionit Rapsodia Folklorike me një rubrikë të re tani, të cilën do ta fusim në çdo emisionin tonë. Është rubrika ju prezantojmë. Ju prezantojmë njerëz të ndryshëm anëmban ku ka shqiptar, njerëz të cilët veprojnë për folklor, për kombin. Do të kem gazetar, do të kem shkrimtar, këngëtar, producenta, tekst shkrues edhe shumë njerëz të eminent të cilët kanë dëshirë që t'i prezantojmë në emisionin e Rapsodisë Folklorike. Pra, sot do të filloj nga skaji i Kosovës, pra nga një qytet i bukur, qytetit të Prizrenit. Ngjindem në Odën, në studion, në vendin e punës të një këngëtarit, një incizusit dhe si që ka dhe emrin, pra për produksion. Gjinim në Odën e Gjadigashit. Gjadi, mirë se erdhe në emisionin tim, e mirë se gjitha në Odën tane. Mirë se gjitëm në emision, po gjithashtu mirë se erdhe edhe në konokun tim. Ju përshëndes, juve, përzemësisht, gjithashtu gjithë shikusit e televizionit Mitrovicës, ju dëshiroj aktim, disponim të këndëshëm me këngë tonë që të dëshinin po hartim. Gjadi, këtë rubrike filloj mas pari me ty, në emision, do të flasim pak për muziken, për veprimtarin tane, për punën tane, ti je edhe muzikant, edhe gjirus, edhe gjitha. A e ki shtirë? Po, çdo punë është shtirë, po, kur do njeri me punu, e ban të letë punën vetë, nëserë. Sepse, unë dhe me thonë, kam fillu diku ka viti 78, 79, aty dikon me muzik, si i ri, si çdo këngëtar, edhe kom punu këtë drejtim shumë. Folklorin gjithë mërë kom pas në zemër, tani dikuri me produksion pak ma vonë, kom fillu, e kom pas që po është e nevojshme një punë me ditë që une mu më ndihmon shumë. Do më thonë edhe profesioni i muzikës, kur i bëjnë gjerimet, i bëjnë e di, do më thonë, qka ka në shpirët këngëtare, qka do në me thonë. E vrejta, e vrejta gjatë kohës që qëndrova këtu në konakun tonë, në studion tonë, në vendin e punës, që shumë qka dalohet nga gjerimet tua, se i edhe këngëtar, din me përcjel, din qka me marë. Aty është në pyetje se kamermani, si kamermani, ai që ka kopë ka mirë ndurë, më mërmene që din me gjeru dhe ka i në atë profesion, po ka shumë sene që nuk i din ka mërmoni kur nuk është vetë këngëtar, për shumë nuk din ku me shkuë. E kështu që unë ato i kam i di, edhe këngët i di, edhe di qka do të vjenë masë në këngë, po këtën edhe e presë me ka mirë aty. Qashtu në qatë moment. Do të këthejme të folklori, të rapsodët. A është ma fështirë me gjirue këngë popullore apo folklorike? Po, për mu, thuaj se njëjtë, kur shkojnë playback, është letë, dhe më po. Nuk është, montazha pak është ma zërë, për ata që nuk e njofin këngën, mirë po, une, të vetë këtë profesion më gati që thuaj se këmë bo, i di gjitha gjonët edhe nuk ka shansë më më hikë montazh, për shemëllë, zoni tjetër ka, goja tjetër ka, ato sende i eliminoj, se vetëm vret mu, për shembull, kur e shikoj një dikush që e bën një xhirim, edhe tash veçëlçon CD-n, tash ai këngëtari, këtë tjetër shka lun gojën, tjetër shka këndohet, kështu që unë ato nuk kam qef me mbi kas një trup. Tek muzika, shumica rapsodve, këngëtarve, ma mërë shumë ka që kanë të filu në për këtë Odën tame, këto. Thuaj se të gjithi një, edhe të njofin, si Gjadi Production. Po. Kemi pas edhe gjirimet të vitit të ri, besa do t'i kemi edhe në televizionin tonë gjirimet të cilat ti na i dhuron neve për hir të gjithë shikuesve të Rapsodisë Folklorike, sepse tani veç po bohen 10 vite të këtij emisionit, i cili me të vërtet në truje shqiptare, ende asë një televizion nuk ka mujt me arrit 10 vite muzikë folklorike.
ka pas kapacitet, ka pas fështërsina, po gjitha zbashku ja kemi të i kalu edhe. Unë ju përgëzoj ju për këtë emision, është emision shumë e qëllu, po dhe disa televizionet tjera kanë nisë pak mjë këthuj folklorit, me gjithë se ato televizionet që duhet me akushtu pak më te përënësi, nuk i akushtojnë, po me gjithë atë edhe ju tash kanë dalë këto kablovikat dhe manë, po. Edhe falemderit Zotit po, që po. E ka bon të mundshme, Me po njerëzit të emisionet bukra, këto emisionet. Dhe rinia për shok ta që po kanë dëshirë me ndëgju folklorin. Pse? Ashtë knasi me ndëgju folklorin, unë e këndoj edhe popullore. Në mund po. Në sezon, shkoj popullore në dashma, mirë po, tash në kërë temin e ndëgjoj folklorin, tjerë po e vetë. Po. Në muzik tjetër s'mo, po. Përveç folklorin. Pse? E kam shpirt. Sa këngëtar ka ndëfilu në gjatë këtë në viteve? Po, vitin e kalum, i kum pas një, dikun një 120 kong, ka pas dikush dëmon, ka 2 kong, për mirë, po, pravësit një 70 grupe kanë qenë, vitin e kalum, si vit pak, dishka ka pas ma pak, se së mujtë me nëzonë kohën, po. Se jo si ka pas kongëtarë ma pak, po, nësë kemi mujtë ne me nëzonë, dhe tash kemi shku pak ma shkurt, me gjithate, dy muaj ditë unë e kom punu pa ndërprerje për çdo mbrëmje. Se unë nuk e bëj gjërimet për një natë me prit kontratë në mëngjes se është punë e lodhshme, edhe për kontratë, po edhe për neve që punojmë. Unë kolokun e kam timin, kam mirë dhe kam bën tunë këtu nuk i luaj, aja është pak një plus për mua. Kështu që kom punu ka dalë e mirë, kom pas shef me dalë mirë dhe mirë ka dalë. Edhe kontratë po janë të kënaqshëm se edhe kontratë pa kur i del mirë, kuptohet. Me sa që është i kënaqshëm. Dhe gjenimet live që e bëhen tu, bëhen në përmjet studios, do më hënë zoni pak po përnot, del mirë, nuk del keqë. Në komprejt në disa gjerimet cilat i ke boti, ka shumë të ri. Po une, dhe disa fëmi ishin. Po i kushtoj rëndësi shumë këtyre talenteve të ri, i kushtoj shumë rëndësi, sepse edhe vetë kam qenë fëmi dhe kam pas shef dikush me nëmbihmu, po atëre kanë qenë rrethonat tjera, ta që janë shumë alet për më mësu. Kur po është një shumë i ri që nuk ka provoj, a ndodhë se bosh ka njerë edhe profesor? Po duhet pa tjetër, duhet po profesor, se të pak të me të regu ku me i e ku me dale, aty është problemi edhe e di se rinia kanë qef me po vetë në dikund, dhe pse ndoshta nuk është për me dalë në televizion, po unë kam qef me edhe në krajnë, pak me ndihmu dhe kërë e she vetë në televizion të një dhe shokët e ti, po. Më nënë, me përnu, hajtë dalë edhe une të bëjnë edhe këtë profesiona, po këtë është. Tash, shumë këngëtarë ka një dëmonë e ndalë në të farë programin tjetër të Alava, që për thonë, e kje mëzikë popullore që ndëgjohet, a janë është këtë tjetër sënë, si për dasma bëndë edhe tash banketet për bëjnë e sënë mëzikë popullore, mi e për të Alava, jenë do të Alava që i thonë, Traunda, ato edhe së një knuin, edhe thëtë du në knit të lava, as të lava, as kushysh. Aja është problem. Tregom si këngëtar, i edhe këngëtar. A është ma let me fillu me folklor tani me populore, apo pej populores direkt me shkum populore? Për ma let, nuk thëm që o ma let, po për ma fort, është ma fort. Aj që fillon me folklor, aj shumë ma fort bëhot, kur delin populore. Se zoni, folklor, ushtrohet ma tepër, për shumë se mikrofoni ta nalë zonë ta. Unë kom pas problem kërë jëmë këthy në popullore, tani kom pas problem për folklor, se mësu letë mikrofoni ta rritë zonë, njërë shumë zonë sa dush, nuk i e pëzër, tani kur disa folklor, më doke që s'poni në heqë, po unë nuk e kom nalë, dëmë thonë folklorin, nuk e kom nalë, se mas luftës e dini edhe ju që folklori ra shumë, po tash që zotit pak onë gjallë, në gjinja për marrën, me gjithë se spagohet folklori, spagohet, po më rrasi është me shku, mësë me harru, po mësë me harru, po traditën. Cëllat jënë vështërsinat tua gjatë punës tane? Cëllat jënë ato matë vështërsinat që hasë të këngëtartë, hasë, së po thonë për pajime tua se ti je veç i lindun me këto pajime? Jo, po qërë, sashtë njeri kur përnën edhe ga bënë, po edhe, kemë pas problem shumë me rrëmë,
Unë vitin e kaluar bile disa prej këngëtarëve, ata e dinë, i kom pastu për dy herë se do këngë që i bona një natë më prish një hard disk më dosh rrima, të në duke me thirë prap, që ta këngëtarë edhe një herë me gjeru. Ajo është pak problem, edhe puna mësi i shkry puna, u desht edhe një herë me përnu, po të është mësha milion edhe këngëtarët, që ata e dishin që i kanë bon gjerime tani, po nuk e shojnë vete në pak keqë. Rrima ma shumë problem në ka bon, të një edhe ka nervos. Pregaditje. Ka nervos pak, po vinë njerës për shumë edhe këngëtarët, vinë këngëtarët e kryjnë punën e vetë, ndelën e në para dhomë, pa në të bon, kur bojmë gjerime live, është problem, ata bisedojnë në nena, këtu njët, mi o thonë, më zbon i zhurëm, pak në teme se zbanë, shtu që ka vështërsi, me gjithë ata, ja dalim dhe qëshu. Gjatë punës tone, që punën me këngëtar, me muzikë, me çka të impresionon më shumë ti te këngëtari kur këndon? S'ka këngëtar që nuk e bën. Po unë kum pas, domethënë rast edhe me këngëtar që janë të mirë, po kanë kur vijnë këtu kanë tremb dhe bllokohen. Bllokohen, domethënë i ka pas rast i 7-8 herë mi kthy për një këngë. Pse kur ka bën një fillim tani janë shumë problem me fillu. A kum pas edhe rast për shembull si kanë kënu me të parën herë kur ka kënu live, po me të parën herë ka dalë mirë dhe s'ka pas problem. Ato janë mu pak më mundon kur këngëtari nuk e merr seriozisht punën. Punën vjen për shembull tu dhe tash ajo ka një këngë me kënu se dy, po këtu edhe tash kshir me hubkohen të natën, unë do të menet me çata. Me qatë grupe, ti e të presin në rënë, aty pak është problem, nuk ushtrojnë shpi, po vinë ushtrojnë tu. Po. E neve pak në mëndon e punë, se ti e dish vetë. Po. Ti nuk punon në tregjeve, nuk shetë se dhe janë tregje. Ja, ja. Ti gjiron, po, unë e gjiron, albumin, po, dhe këngëtarë. Po. Jo, unë bashkëpunoj me produksione. Po. Dhe më thonë, po, për albume, bashkëpunoj me produksione. Cëllë ti ki mas mushterimat? Produksionin sharri, këtu në Prizren, me ata unë e përnoj, ajdo më anë i shpërndar, në tre, unë e, na, bojmë marveshën me ta, edhe kështu që kom përnohë me televizionë në të ndryshme, kemi pas, në manë, suksese, ku kom përnohë, kemi pas sukses. Shkën që shumë. Ti si këngëtar, ki edhe idol, kush ka qenë idol i yti prej femirije? Idol i jem ka qenë Augustini, edhe Augustini u ka indjeri, edhe domthon mundona me shkuën stil ti, po megjithatë edhe sa liberamen e Liza Blacën e këta kanë sehëm lecionin, edhe bitë sehëm lecionit, Osmanin, Ebrahimin e Merin, i përshëndes edhe ata shumë, domthon i kom pas idole. Barush Dodën, oh. Rifat Berishën, kuptohet Rifati është Majrisa ata, po tash për tash, është një këngëtar i pazavendësueshëm, si me tekse, si me program, si me zonë, me gjitha, ma është këngëtar e kompletun, edhe gjithë, thuja se gjithë këngëtarët, i këndojnë këngë të Rifat Berishës të ndasme. Po, e kom vrejt edhe une. E kom vrejt edhe që i punon edhe videoklipet me muzika këtu, se Shqipe. Po, i punoj edhe videoklipet, po, ma shumë, kom punu me folklor se tash gjithë folkloristët e dinë që unë e punoj atë drejtim. Po, po. Po e një njëri që e punon, për shumë në që dinë me bon një punë, e bon ndash rap, ndash kam, ku bon dhe rap. Po. Bide klipe, po. Edhe këtu se po popullore, po. Kam klipe shumë. Ma shumë kum punu me Fadil Lugaxhiun, po. Cilën e përshëndes, a i bën do kong për dëshmor, ka punu shumë. Me gjithë korpuzi gjithashtu, përnojnë, dhe më thonë edhe më vjenë mirë shumë që i përnojnë këngë për dëshmorë, unë për dëshmorë dhe më thonë shpërzimet edhe nuk marë pagesë shumë të mbaje. Po, po, është një solidaritet po. Edhe i punës tone. Rreth videoklipeve të cilat shofim shumë shpeshtash në për televizionet, në gjitha televizionet, pa marë parasysh janë nacionale, private, apo diska. Sa po gjënë mirë kuptim prej televizioneve? Apo e ki marveshin me këngëtarin, e ep masterin edhe ajet? Po,
Shumica po, shumica do më thonë, këngëtarët i qojnë vetë në televizionë, i qojnë vetë, po dhe kemi edhe marveshën do më thonë, me televizionë që bashkëpunojmë. Bashkëpunojmë. Po. Dishka për fund, për gjithë shikusit, anë e mbatë në botës, se tash televizionin Mitrovicës ka një kohë gjatë, po, transmitohet në krejt globin. Ndeshta me cik edhe në që është shumë më rëndësi, ti e po pak a shumë një dokumentar që kam bërë për të madhe në Agustin Ukën. Ashtu është. Edhe e kam ndërmend me përnu më së më nalë, më këtë drejtim dokumentarët edhe me bitë e sefe, se me shumë këngëtarët vjetër, kam dëshirë mi avon ka një dokumentar, me gjithë se po kështojnë shumë këto dhe mëne përfitime s'ka, punë e kam shpirët këtë punë dhe sa të mujme që në rrugë dhe të përnojmë këtë drejtim, që dhe të japë të atë program kini me transmitu vete, kanë me pa me vlerësu populli vete. Une, edhe ju përshëndes juve, ju falendrej që një ardhë. Unë të falendrojmë ty mas, par, mas shumë të kështo, që ke shprej dëshirë për një kontribut shumë të madhë tonin, veprën tane, punën tane, mi adhuru televizionit Mitrovicës, që sa do pak mos të harrohet folklori, të shohin se edhe xhirimet janë të cilësisë shumë të lartë, kështu që përgëzoj për punën, të faleminderit edhe një herë që na ke pritë në udhën tonë në studion tonë. Faleminderit edhe juve. Shpresoj se do të takohemi edhe shumë herave tjera. Gjithmonë. Pra, kjo ishte Gjadi Gashi apo Gjadi Production në Prizren. Deri në takimin tjera të radhës me veprimtarë tjerë, me punëtorë tjerë, ju përshëndes drejt për drejt këtu nga Prizreni.